Apartamentin në rrugën e Dibrës, ku punoj dhe jetoj për shumë vite njeriu i madh i letrave Shqipe, Dritora Agolli, do të hapet së shpejti si muze për të vizituar nga qytetarët e Tiranës dhe turistët. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Velia, i tha se shtëpia Agolli do të jetë një lloj muzeu i së ardhmes që jeton në ekosistemin e komunitetit. Shtëpia muze është brenda një pallati që ende jetohet. Pra, kur dikush vjen të vizitojë një shtëpi muze, nuk vjen ekskluzivisht në një muze, por dhe shkëmbet me banorët në ascensor ose në shkallë, me dikë që po lan rrobat apo dikë që po çon fëmijët në shkollë. Edhe ndoshta ky është muzeu i tarmës, një muze që jeton ekosistemin e komunitetit. Kush vjen për të parë njërin nga muzet, e ka shumë të çojë dhe muzeun tjetër. Dhe dy ikona të letërsisë tonë, Dritora Agolli dhe Ismail Kadarian, vetëm një kat larg që i ndan. Velia i tha se shtëpia Agolli do të jetë perla e radhës për Tiranën. Sot Tirana ka lan ka shumë stacione, u kthye në fund Hotel Dajti dhe besoj që bashkë me guvernatorin do të kemi shumë shpejt një ekspozit Ibrahim Potrës për të hapur zyrtarisht Hotel Dajtin, patjetër si seli e bankës, por prapë një aset për qytetin me salla të ndryshme. Kështu që kur faktet flasin, unë besoj që shtrojnë gjithë argumentet e gjithë zhurma për çështet e tjera. Velia rënditi disa nga objektet e rikonstruktuara në Tiranë, si shtëpia me gjethe, kinema Max Velo apo shtëpia Kadares, të cilat tashmë janë kthyer në pika të rëndësishme për vizitorët vendas dhe të huaj.